Kreu i departamentit të mjedisit në Partin Demokratike, Jamar Bërmaltezi, ka denoncuar abuzimet me ndërtimet paleje që po kryen në bregdetin e jugut, e posaçërisht në Qeparo. Si pas Maltezit, deputeti Koço Kokdhima ka ndërtuar në këtë zonë jashtë çdo kriteri ligjor dhe urbanistik. Në Qeparo, në të cilin dyftyrësia e qeverisjes është akoma më evidente. Kemi 10 ligje dhe plane dhe 2 plane urbane të cilat dhunohen nga deputeti Koço Kokdhima. Për fat keq, kemi tjetër, kemi 1 miliard e 850 milion lek nga taksa tona që po shpenzohen për t'i bërë një lungomare kujt, vetëm Koço Kokdhimës, as kujt tjetër. I shkon për t'i bërë fresk Sarajeve të Koçës, po gjithashtu sënon dhe një ekosistem me vlera të mëdha mjedisore, siç është ligatina e Qeparojit. Për fat keq këtu, thjesht vetëm nga interesat e Koçës i gjithë shteti vije duke shkel ligje dhe duke shpërdoruar taksa tona vetëm për t'i bërë fresk Zotit Koço Kokdhima. Maltezi denoncoi standardin e dyfisht që po ndiqet për projektet e deputetit Koço Kokdhima, ku sipas tij ndërtimet në Porto Palermo po bëhen edhe në det. Për fat keq ne mund shikojmë këtu një lokal i cili po bie brenda në det. Pra jo vetëm që s'po mban distanca, po bie i gjithi në det të ndërtuar nga koçet e pushtetit. Kjo është dyftyrësi, kjo është standard i dyfisht në zbatimin e ligjit. Partia Demokratike vijon denoncimet e ndërtimeve pa kriter dhe në kundërshtim me ligjin në bregun e jugut, projekte të cilat sipas PD-s vijojnë për interes të deputetit të qarkut të Vlorës, Koço Kokdhima.